Muaj tetor është quajtur muaj roz për shkak të fushatës kombëtare për ndërgjegjësimin ndaj kancerit të gjirit. Ditën e diel, ministre e shëndetësisë Olgerta Manastirliu ishte për një vizitë në njësinë e re të senologjisë në Spitalin Rajonal të Durrësit, spitali i parë pas QSOT-s ku ofrohet diagnostikimi, ndërhyrja dhe trajtimi të gjitha formave të tumoreve të gjirit. Ministra Manastirliu tha se ky shërbim përmbush objektivin për ofrimin e shërbimit cilësor afër vendbanimit për gratë. Duaj që të them këtu që një ndër shërbimet e tjera që ne kemi ofruar dhe po përmirësojmë vit pas viti është shërbimi afër vendbanimit për sa i përket të njësive të kemioterapisë. Ndaj Durrësi tashmë ka rreth 2 vite që ofron këtë shërbim, por si Durrësi janë Fieri, i cili është një spital që vitin që shkoi hapi njësinë e kemioterapisë, po ashtu Shkodra, Korça, Elbasani dhe shumë shpejt brenda këtij viti ne duam të hapim njësinë e kemioterapisë në Lezhë. Ministra e Shëndetësisë theksoi nga Durrësi se trajtimi me Herceptin po sigurohet 100% falas për të gjitha gratë që kanë nevojë për këtë kur, jo vetëm në Tiranë, por edhe në 6 njësitë e kimioterapisë në spitalet rajonale, ku më shumë se 70 gra po trajtohen me një form dozë të re që është Herceptina subkutane. Si me në përmjet të skemës të rimbursimit, marveshjeve kuadrë që ne kemi realizuar, trajtimi me Herceptin është 100% falas dhe mbulohet për më shumë se 150 gra në vit. Duke bërë dhe njëherë apel për kryerjen e ekzaminimeve dhe diagnostikimin në kohë të sëmundjes, Manastirliu bëri me dije se në 8 muajt e parë të vitit janë rreth 9000 gra në të gjithë vendin që kanë kryer mamografinë.